Mirëmbrëma shikues të nderuar të emisionit Argument Plus. Bashkëbiseduesi ynë i sonte është Selahattin Novosella, autori trilogjisë i tri vëllimeve për simbolin e rezistencës shqiptare Adem Demaçin, libra këto të botuara ditë më parë në Prishtinë. Zoti Novosella, mirë se erdhët në Argument Plus. Mirë se u gjej. Pra botuat mërkurën, promovuat në fakt trilogjinë për Adem Demaçin. Pse pikrisht trilogji? Kam bindjen që të i botuën në një vend, edhe për një herë, tre libra për tri burgosit e Adem Demaçit, ipet një pjesë e biografisë ti, një pjesë e jetës ti. Përndryshe, jeta dhe vepra dhe angazhimet e Basës është shumë dimensionale, shumë poliedrike në përgjithësi. Mirë po këta tre libra në 80 vjetorin e linjës së Basës, unë kujtoj që përcjell një mesazh. Se Demaçi burgosit fillimisht vetëm, vitin 1958, dhe dënohet 5 vite, dënohet herën e dytë me 12 vjet dhe dënohet 15 vite, dhe dënohet herën e tretë, vitin 75 dhe dënohet pa 15 vite. Kom dashtë për cilë dhe këtë mesazh, me pa që nga ideja, që nga organizimi, që nga përgatitja e programeve, statuteve, mbrojtën e ti para gjyqit, mbrojtën e ti para gjykatës supreme dhe deri në lirimin e Basit nga burgu. Po, në këtë promovim nuk mori pjesë Baca Adem, si qemi mësuar të gjithë të quajmë, por në media u raportua se kjo vepër kushtuar simbolit të rezistencës shqiptare arriti që të mbledhë të bëj bashk të gjithë veprimtarët dhe bashkëpunëtorët e ti. Cilat janë komentet ose reagimet e para pas promovimit, ose pas daljes në shtyp të komentet e opinion për gjithësi. Komentet, unë si autor nuk kam të drejtë të mirëm shumë, nëse është knasi autore që të pritën mirë. Po është një përshtype se vërtet jam pritë mirë për dy arsye. Në një, pëse i kushtohet një personaliteti unikat, të papërshtrëshëm, si ko që është Adem Demaçi. Në dy, pëse bëhen në përvjetorin e 80 e ti, kur Basën si gjithet, nuk e kemi bashkë mirë që dëshëron të gjithë. Përndej, edhe element emocional, sigurisht, e ka bëhet vetën, po sa për këtë përmbajtës, unë nuk kom të drejtë flasë. Opinioni, mediat, kritika e kam pritë mirë. E pash në raportimet media se në promovimin e këture librave keni kujtuar guximin e Demaçit, duke specifikuar këtu fjalimin e ti para gjyqit të qarkut në Prishtinë. Për çka bëhet fjalë? Faktikisht çdo pjesë që përfshihet në këtë libër në një mënyrë tjetër mund thuhet që është pjesë e historisë Kosovës. Mandej, kur flasim për Demaçin, na flasim për njëri nga ata. Ata janë me qinda, janë me mija, me dheta mija. Për arsye se lëvizja shqirimtare në Kosovë, në 45-99, do thotë që nga rikupimi i Kosovës, pas luftës së dytë botërore, deri në shqirimin e Kosovës, burgjet e ishë Jugoslavisë ka qenë të moshë me të burgosar. Nëse ishte krye burgosori, nëse ishte burgosori numër një, jo vetëm nga shqiptarët, po në përgjithësi për masa Jugoslave, Adem Demaçi, do thot, kolona e të burgosë ishte pa kufi. Pra ndrej, kur flesë Adem Demaçi para burgut, para gjyqit, në një farë njëre flesin të burgosë politik. Ta zëmë, atë që thot në gjykimin e parë, nëse dy vjeqarë, në vitin 1958. Unë po duhet besoj, edhe jemi bindur, që vetëm një njëri me mendje historike, vetëm njëri me mendje të ndritur, vetëm njëri që ka vizion para vajtës, si ko qërë Demaçi mund të jep një deklaratë të tinë. Pra sy se Demaçi para tri gjyqeve, asku nuk është mbrojtë, ka akuzu. Asku nuk ka kërku mëshirë, ka pa ditë pushtetin, dhe në gjykimin e parë, se 22 veqarë deklaron për histori. Nëse Serbia dhe Jugoslavia vazhdojnë këtë politikë ndaj shqiptarve, e nuk lejojnë bashkimin me nënëve Shqipërinë, nëse Serbia, ta shë eliminojnë Jugoslavinë, nëse Serbia vazhdojnë me këtë politikë, një ditë do të bëtë shkaktuar shkatrimit të këtë Jugoslavisë dhe mos Serbia do të metet pa Kosovën. 58, një djallë 22 vjeqë, ta shimi një dëshmitarë. Nuk pat pashë në Balkan, u dojtë Balkani,
nuk ka Jugoslavi, jemi dëshmitar, dhe nuk ka Serbi të madhe. Dhe për fatin tonë, e kemi Republikën e Kosovës. Kush ka mujtë parashek kështu se kur do të maqë? Dhe si shpjegohet një guxim i tillë i jashtëzakonshëm në rrethanat e kohës, në një regjim të egër? Nuk është lehtë të shpjegohet, edhe më vështirë të kuptohet. Mos harrojmë se Demaçi rrjet në një familje patriotike. Pse patriotike? Pse tre vllazët e nënës, Adem Demaçit, ja kishin përshkatuar në borën e shtëpisë. Adem Demaçi ishte rrit në trishtimin e krimeve serbe. Adem Demaçi ishte edukuar në shkollën fillore, gjatë luftës së dytë botërore, për fatin tonë që u bë një copë Shqipëri, me gjithë defekte që i kishte, me mësuesit që i deportonin nga Shqipëria. Ja, i frymëzoi shumë mirë. E thotë basi çpesh, një këngë, një vjersh, thotë që mësuesi nga Shqipëria, thotë nina mësonin, para çdo fillimit të orës, të recitojmë një vjersh. Po që kushjet i djali mbarë, nërse këtu e ka thonë, Besa, besa, jem shqiptar. Mësafir në studion. Besa, besa, jem shqiptar, thëtë, se edhe përfundon Shqipëris, se të kam nënë në më ke djallë. Në më thëta, që si fëmi rritët në frimzimi se Shqipërinë e ka nënë. E nuk ishte pak. Pastaj, në gjimnazit e Prishtinës, i njohën datë kohë, se s'kishëm universitet, shkolla ma avansuar, ma ngritër, me kuadrat ma të mire që i kishte, Ta zëmë Zekeria Regja, një burë eminent, një burë e njohër, tjeshtë të nxanë se Zekeria Regjës, ishte punë e mabë. Që do thotë, Demaçi që nga familja, që nga shkolla mesme, që nga, dhe mund, faktikisht, ka njës të ngrumbulloj, thonë figurativisht, si kur bleta që i grumbulloj nektarin, në gjdo segment të jetës komtare, në gjdo vyrtyt, të jetës këmëtare i gërbollon në vetë vetë në ti. Dhe që vend zë në historinë e Kosovës dhe të shqiptarve në përgjithsi Adem Demaçi, figura Adem Demaçit? Unë këmë informacion edhe nga vetë më të bëjtë në një dekonspirim të vetë ministrisë dhe vetë ministrit të arsimi shkenzit të këtë lëgjizë që nga shtatori që do të vijë do të jesi një kapitull i veçantë ku do të flitet për jetën dhe vepre Demaçit. Do thotë, Demaçi pa dyshim në historinë e Kosovë, po se po, pa në përmasa kumëtare zë një për vendëve më të ndritura. Edhe gjatë promovimet e thatë që të rindë në Kosovë dhe Shqipëri, duhet të mëstojnë nga shembulli i nderit të kombit të Adem Demaçi. Ashtë thanë me të drejtë, një nxanës është i mirë nëse ka mësusin e mirë. Edhe tjetëra, në dzënësit duhet bëhen matë mirë, matë zëtë, matë avse e vetë mësuesi. Prandej, ata të cilët kanë mësue, edhe vazhdojnë mësue në shkolla në qujtur, edhe të vërtet, shkolla Demaçit, në kom një bindje se ende do të vijë ajo kohë kur literatura në shkolla tona, fillore dhe të mesme, po pse jo dhe në universitet, do të kenë borim ju vetëm të edukimit, po jemi sigurt edhe të arsimimit, po pse jo edhe të frymëzimit me shembull dhe Demaçit. Edhe ish i burgosur i tjetër politik, Hydajet Hyseni, tha gjatë promovimit se protagonisti kryesor i kësaj trilogjie vëllimore, Demaçi, edhe kur na ka munguar, na ka bashkuar. Thë një kuptim plot të kjo, apo jo? Shumë kuptim shumë. Dhe tha Masha kështë shembull me një ilustrim momentit, në mësatë të Tenishit. Në basa ishte në vujtjen e burgët të tretë, gjatë demonstratave. Kush ka pa demonstratë të nishën e desi kanë qenë i mërkulli. Mërkulli për nga forma, mërkulli për nga përmbajtja, mërkulli nga për mesarët që për cilëte. Se aty ajo parola që është të përse historisë, Republikë, Kushtetutë, ja me hatër, ja me luë. Kjo ishte esetet të nishën. Dhe, për datë e fjale Hidajet Hysenë, në kostatim shumë e vendë, rëthimi shpisa dëm dhe maqët, dhe bërhëritja e mija, djemëve dhe qikave, shumisa student, të cësë se këshin pa kur Demaçin, kur se këshin pa, bërhëritja, Adem Demaçi, Adem Demaçi. Ata në zemën e tyjnë, e shpirët e tyjnë, e këshin kryu heroin për Demaçin. Ata i bërhëritëshin heroj tyre, nuk i bërhëritëshin Adem Demaçi toksor. Ajo ishte në burgjit e Sërbiz. Prandej, Demaçi ishte shpesher, mund të kuptohet drejt,
ishte nështa maj fuqishëm dhe maj praneshëm kur se ishte fizikisht, pse ishte misioni ti, ishte vizioni ti, ishte porosia ti, ishte mesajji ti. Po, flasim tash veç e veç për të tri vëllimet. Ndalemi tek vëllimin e parë, me titull Demanqi e Lëvizja për bashkim. Qka keni përfshirë në këtë vëllim? Si do tash shpjegonit këtë në formatin e kësaj interviste televizive? Në gjykimin e parë, dëmnin e parë në vërtet, po. Flitet për, si që delë nga titulli, gjykimi i pari basit vitit 1958. Aty e shohim një tri idealist, i cili kishë folë në gjimnazin e Prishtinës, para shokëve ti, kishë folë në Universitetin e Beogradit, ku studiot e letërsim botërore, dhe kishë folë në rilindjet Prishtinës, ku ishte redaktor. Kishë folë me të gjithë, hapur, shtrut, pa dorëzat. Dhe kishë folë problemin për zgjidhje, për intelektualve të kohës. E ata ishin Syri Mëndrini, Din Mehmeti, Anton Pashku, Faridin Gunga, Zekria Cana, Ali Aliu, Akademiku. Do më thonë, ishin intelektualve të kohës. Shumë tri, Adem Gajtani, e të tjerë. Dhe kështu problemi kështu. Ne jemi të poshtuar nga Serbia dhe Jugoslavia, ne do të krijojmë si pjesë letërsisë kombëtare, jo pjesë letërsisë jugoslave, ne nuk do të pranojmë që të kemi dy gjuhë dhe dy letërsi edhe dy emërtime, dhe ne do të bëjmë që mos të ngrisim vedijen të rinia jonë, pa të gjithë të tjerët, se nuk ka jetë të përbashkët me Serbinë dhe Jugoslavinë. E vetëmja zgjidhje afatgjat është vetëm bashkim me ato jonë. Për këtë punë, kishë forë sidom mos me lidhë shqimtarëve të Kosovës, bili ka edhe shumë ide se jora së sështë shqimtarët ta formuaj këtë organizat, të cilit në petë ku në takimeve zyrtare, grupe letrare, takimet e letrarve, nga qytet në qytet, se ishte syri i zhbiruës i UDBS, ku përselte jo vetëm në aktivitete, po kishë deportuar dhe në familjet. Pra ndë ishte vështirë të organizoshet e. Pra ndë dhe ma që projektonte që bazë e këti organizimi t'jem pikri shkrimtarët dhe t'jem bërthama, në më thonë, nga lider shkrimtarët Kosovës dhe shumicën dhe këti lider shkrimtarët që i përmena i projekton. Faridin Gungën t'jetë në Mitrovic, dhe Kërja Canën t'jetë në Gjakov, t'jetën t'jetë në Prizren, në më thonë, e ka mendue që mes lider shkrimtarët të formaj një organizatë. Dhe në moment sa këtu më historik, përveç asaj onës paqësore, të fillojnë të grupet armatosora, gjithi ka qenë idealizëm. Nga prizme asod, në dalin nga njëherë dhe të dukshme, në dalin edhe të pamundshme, në dalin edhe irracionale. Për më rëndësi që ishte, aj, e projekton të lirinë në të njërë, jo vetëm aj. Për ndëj, rëndësia e misionit historik është, a dëmdema që për programin që kishte shtrua, për detyrat që e kishte shtru historie për zgjidhje dhe që kjo faktikisht mund thuhet lirisht i kishte përqafua atë ide. Po, për këto vëllime, sa kam shfletuar, ju u akushtoni edhe familjarve, edhe femrës shqiptare, cilat i kanë pritur burat e tyre gjatë viteve të vuajtjes së burgut. Burgut gjatë, për shumicën prej tyre. Gjdo liber përkushtohet dikuj. Po. Unë si një petë burgosë dhe nuk e theksoj vitet e burgut, jo pëse është në një sekret, rrëdhë 10 vite, po shumë shokë mi dhe shumë njëshmi kanë majë burgë ma te për se onë. Po qëka është të vërtet, atë burgosët politikë, me të gjitha kriteriumet, para qesi një vlerë komtare, jo vetëm për sakrificin e tyne, jo vetëm për vujtet e tyne, jo vetëm se i kanë nda nga të më të dashërët e tyne, jo pëse i kanë kalu ditët më të mirë atë rinisë të ndarë për i gravit tyre, jo pëse i në rritë fëmijët e si kanë njohë në përbuqë, si duke të shkoj fëmijët të vizitoj prindin e vetë, e fëmijët besën se është qika ose djali i ti, besën, po sështë i bisë se nje, kënë djenë prindore kuptohet vetëm nga prindin nga kush. Pra ndë jo rasishtë të tre libra i këmë pushtuje, ta themi figurativisht tri kategoriju, në një, ju këmë kushtuve prinderve të të burgosë politikë, librin e dytë ju këmë kushtuve të ngrave dhe të fejurave të burgosë politikë, dhe librin e tretë ju këmë kushtuve fëmive të burgosë politikë. Mund të jetë ndështa, pjashtaj të ndështa,
por kushtimi më i rëndësishëm mund të jetë ndoshta pikërisht grave. Se gratë ishin gati pjesa më vitale e lëvizjes sonë. Edhe kur ishin organizata, edhe kur ishin jashtë organizatave, edhe kur ishin grupe ilegale, edhe kur ishin faktikisht këto ishin pjesa aktive. Një grua që la ka prit burrin 50, 15, 20 vjet, ishte vepër. Një grua që ka rrit 2, 3, 4 fëmijë, disa ka pasur burrë, ajo ishte vepër. Ne kemi rast, Gjev Ladrosin, që tash më pjesë e historisë. Ajo shkon me tupan në flamur, kombëtari prin kolonës, shkon bëhet nusë në shpinë e fëmijë Ladrosit. Fëmijë ende bën dhe burrë, njëtën kohë me bacën Adem. Si duket shkoj një qik e re, dhe bëhet nusë, pa burrë në shtëpi, unë kujtoj këto mundëm të shumë vetëm në pikat legendare, ose ndonjë një gojdan, kurse kjo është realitet. Vratë ona kanë bërë mrekullike drejtim. Pa. Fëllimin e tjetër, në fakt, i dytë është demaqi procesi i Prishtinës. Që përmban kë vëllim? Është gjykimi i dytë. Do më thonë, libri i dytë që kemi këtu për para, pa. Me tjetër titull aty, këtu faktikisht libri i dytë, demaqi do thotë në gjykimin e dytë, flitet për organizatën Lëvizja Revolucionare për Bashkinë e Shqiptarëve. E formuar në vitin 1963 në Pej, zbashku edhe me Fazli Greqevcin, Ramadan Shalën, Zëqir Gërvalën dhe shumë të tjerë. Ky liber, po ta kishte vetëm programin e shkruar me dorë ti personal në Pej, në mars të vitit 1964, do të vlente. Këtu kemi një program të detajuar në aspektin politik, në aspektin kulturor, në aspektin historik, në aspektin social, që flitet për gjendjen e shqiptarëve në Jugosllavi, gjendjen e Shqipërisë, gjendjen në Ballkan, gjendjen e Evropë. Dhe është interesant, ndonëse basi atëherë kishte dikon rreth 30-34 vjeç, po me gjithatë tash ishte në kulmin e moshtë të rini, dhe më thonë të pjekurisë intelektuale. Ky program, përveç tjera është parashet e dy mrekulli, që sot endë nuk jënë realizu. Përveç tjera është parashet një gjuhë unike letrare, një gjuhë të përbashkët letrare, e shë, që është realizu për fatë. Edhe kërkon në pikën dy, një treg të përbashkët ekonomikë. E çka është tregu i përbashkët ekonomik tjetër përveç bashkimit kombëtar? Çka është sot Evropa bashkuar përveç një tregi përbashkët? A dhe ndëma që kërkan bashkimit kombëtar? Unë e kom thonë në një rast ku ishte pranishme dhe Baca, në Gjakovë. I binë se kom të drejtë. Dy qeveri tona, e thëmë edhe një herë, përsëris, dy qeveri tona, e Prishtinës dhe Tiranës, duhet të ledzojnë këtë program, 54 faqe, duhet të studiojnë. Ky program është ende në lëvizje. Ky program është ende në proces. Ky program është ende në formimin e saj, në zbatimin e saj. Prandaj, unë kujtoj që ky program mund thuhet lirisht, pa kur fa dyremi. Ma programet që tash është pjesë historisë sonë, sa mi frashet, Shqipëria që ka qenë, që dhe të bëtë, asë një program nuk kemi të ndëni lideri, nuk kemi ndonjë bushtetasi, nuk kemi ndonjë intelektuali i cili ka thonë aq mirë. Në një vend dhe edhe ajo ideja të cilën Sami Frashe ka thonë me gjenialitetin e tij, me miqet tonë, në fëmijët tonë, do të flasim në tavolinë si miq, por koburën do të kemi bashkë. E Adem Demashi e thotë, do të përdorim metodat paqësore, jo dhoshme, propagandën, agitacionin, afishin, pankartën, e demonstrata, pa në fond, më sarrojmë se nga Serbia dhe Jugoslavia ndahemi vetëm me luftë. Dhe ashtu ndodhe. Po, dhe për çka bëhet fjalë në vëllimin e tretë tuaj, në kushtuar të vëllimin e tretë flitet për një proces të montuar politik. Më kujtohet njëherë, një për avokatëve tonë njohër, thotë të gjitha burgosjet në Kosovë ishin proceset të montuara politike. Kjo nuk qëndratë. Do të bëjmë dalimin esencial të procesit politik dhe proces të montuar politik. Proces politik është kur një veprimtar, kur një intelektual, kur një adetar, burgoset nga pushteti i kohës, kur të qoftaj, për një veprimtarit të cilën e ka kry. Denot pak shumë se mas ligjeve të kohës. Po të organizohet procesi montuar politik, o shumë a i trishtushëm. Pse? Proceset politike të montuara ka qenë karakteristikë tipike e fashizmit.
e nacizmit, e shteteve diktatoriale, e posaçërisht e sistemi komunist. Sistemi komunist i tipit të Stalinit ose të Titos, edhe shteteve tjera socialiste, ka qenë proceset më të të mërshme. Pse? Jë mburgos intelektualet, jë mburgos njërë të cilët kanë bënë një aktivitet politikë ma heret, dhe kanë qenë njërë në një falënyrë më thuhet të formuar. Prandaj të marrë deklaratat nga ta akuzuese dhe vetë akuzuese dhe ta trillosh, ka qenë shumë vështirë. Prandaj më demaj që në gjykimin e tretë, burgosët vetëm pak muaj mas lirimin nga burgu i parë. Vetëm pak muaj, është thonë një figurative, kur ende si kishte vënë lidhjet e reja, dhe ende si kishte rivënë lidhjet e moqme. Dhe du më thonë, sa ishin bëhet do vizita prej Recep Manus edhe një numërit vëpëntarve, për ta konsultu që ka si matutje, faktikisht basi burgosët. Dhe, këtu tash është ajo rëndësia e personalitetit dhe maqet. Serbia dhe Jugoslavia, po dhe pushtetarës shqiptarët Kosovës, vitin 75, kërë burgosin dhe maqin në 15 shtetarë, ishte bërë me shumë autoritet, ishte bërë me shumë dikim, ishte bërë me shumë forcë morale në mes në trive, ku në Kosovë atëheri kishim 35.000 studentë, më starohem, 75-ën, ku 250 profesor eminent nga Tirana jep një mësim Prishtinë, edhe burgosën e dëmdëmaqen, pse lind brezi i Kadrizekës, i Recep Malës, i Hidajt Hysenit, me Metajrizit, e tjerë, të cilët dhonë gazeta ilegale, zëri Kosovës, shpërndajnë ofise, shkujnë parola, vetëm bashkimi me Shqipëri është zgjidhje, nuk e knaqë asë Konstituta 74, nuk e knaqë asë, jo përse si shojnë, po programi politiki dhe maqët dhe lëvisi ilegale ishte shumë ma shumë se universiteti, shumë ma shumë se lirit kësore, shumë ma shumë se punësimi, shumë ma shumë se Konstituta 74, ishte shqirimi komtarë. Prandej, burgosja e tretë adem dhe maqët, e thot me të drejtë, një gazetë kroate, po mdo këtë Novi List, nësa Demdemaqi ishte njëherë lideri shqiptarve, pas burgosës e tretë, a Demdemaqi definitivisht do të bëhet lider i dyfishtë Demdemaqi, i shqiptarve. Edhe lider shpirtëror, edhe lider organizativ. Prandej, mashtia e bacit, edhe rëndësia e bacit, do të kulmoj vetëm mas burgosës tretë. Po. Beti, diçka pa u thënë në këtë trilogji, në këto tri vepra tuaja kushtuar Demdemaqit? Që ende ashtu si që meriton, mështë të përdojnë një fjallë seriosisht, po dhe seriosisht, ende nuk është shtrue para shkencës, para historiografis, para albanologjis, para publicistikës, para shkencëve, thonë, nuk është shtrue ende për para jeta dhe vepra shumë dimensionale dhe maqët. Këta tre libra, ju vetëm ta thënë figurativisht, vetëm 3-4 orë në mozaikun e portretit të Demdemaqit. Pra Demdemaqin ende nuk është filluar të shkruhet ashtu si meriton. Zoti Novosela, edhe ju ishit i burgosur politik. Keni vuajtur burg bashk ndo një periudhë me Demdemaqin? Kom qenë dikun rrët 3 vjetë të gjysëm bashk me bashkën Adem, në burgën e Pazharevcit, dhe vërtet, ndoshta janë ndër vitet ndikush mund të kopta i ljumë tërë. Po që është një tishë i burg i ljumë, po një shanë burg. Po me që të tishë i burg me edhem dhe maqë, vërtit ka qenë një lumëturi e lojët vetë, një krasi e lojët vetë. Ju ka rënë të bisedoni edhe me ishtë të burgosur tjerë politikë të cilët në një mënyrë ose tjetër gjatë periudhave kanë qenë bashkë me bacën Adem në burg. Ka ndo një detaj pikant të asaj periudhave? Po tash, të njësemi nga përvoja juaj, thatë se ishit më shumë se 3 vjetë bashkë me të. Nga përvoja ime, unë mund të bëj liber për këtë rast, për ndëshkat veçant, mund duket dishka shumë e kupë. Do të ndanim me shikuesit që mund të mahet mend, edhe besoj është tipik asaj filozofisë demasiane. Në pytjen që ja bënë dikush, që për momesëm kujtojtë kush, jo shokve tonë, po dikush interesum, se të mash 28 vite burgë, nga cila 6 vite në vetmi të plot, ku shë beson Zotet, veç me Zotet,
ose që të bëhet edhe vetëm me laqet, është vështirë. Mbas edhe më në gjerë vjet në qeli vetëm, kuptoj që lidh ka qenë dhe. Edhe vetëm aq që ka kaluar nëpër atë dyrë. Nuk po duhet ta bëj ndonjë trishtim këtu, po është vështirë. Pa ata të cilët kishin idealin, megjithatë burgu nuk e mbeshë vetë trishtimin. E tash, në pyetje që i bëhet bazë edhe këtu është ajo filozofia demasiane. Edhe ky është mesazhi 28 vjeçari bazit. Thotë keni ne atë bazë 28 vjet në burgu. A një pregatit do njëherë me ikë nga burgu, do një plan, do një pregatitje, do një. Bazi përgjigjet, tipik demasiane përgjigjet. Thotë bazi të për 28 vite, aty kom qenë vend punës. Qysh njëri ikë për vendit punës me shu punën? Esha. Kjo është vetë mrekullia. A dhe më dhe ma që kur se ke po të të trishtu më burgu. As kur se ka përmend policin, as gardienin, as telet me gjemba me rrymë anë, as qenët e dresumë për në rrujtë mështë se ka polisi me të kapë qenë i dresumë, as, si thonë, shtatë drynat, kur që ka përmendë? Basit tanë kone ka patë kone sistemume, kur me lezu histori, kur me lezu letërsi, kur me lezu poezi, kur me lezu filozofi, kur me lezu teologi, kur me lezu të drejta ndërkomtare, ne këta patë libra shumë ta, të seti kishën qartë vërtit, në bibliotekë, po në shok që e merte, ju shpërdan të gjithë, e kishën bibliotekën të përbashkët. Pra ndej, e ka thonë dikush me të drejtë, edhe në përqenë kjo konstatim. Burgjet në kohën e Jugosavisë për shqiptarët, që ishe shumica tri, shumica student, një numëri madhë pa diplomu, kanë kry fakultetet e jetës në burgjet e Jugosavisë, edhe në këto fakultete që të gjitha bëjnë një universitet, rektori i universitetit më të pazakonshëm në botë, ishte pikrisht Adem Demoçi. Dhe kjo, ti në sigur që kështu ishte. Ndo një detaj tjetër, gjatë atyre 3 vjetë e gjysmë, thatë se aje kishte kohën e rezervuar dhe caktuar për gjithë shka që a bënte për të lezuar. Dhe thatë se ishin vitet më të lumtura. Ishin të lumtura, nështë nuk e di. Me që thatë ishin të lumtura, po në vërtet ishin ma të kuptimshme, ma përmbajtësore. Unë kujtohet për një moment, ndoshta për herë të parë, po e thonë publikisht. Ishte e fejuar pak ditë për para, para se të burgosëm. Ta shta lefdrasht fejuarën dhe nusën nuk ka lezet. Po shumë i bukur. Kishe registru fakultetin, ato dhe fakultetin, në më thonë, drejtimin e albanologjisë. Për kohën, unë shkëshe fakultetin e vetur. Dy profesora shëshin, Enver Gjergjeku edhe Latif Berisha, unë ishe i treti. Ose po lavdona se kisha pasuri, po dom ishte një gjendje shumë të mirë të fjale, edhe shumica shokëve të mi ishin mirë. Tarë basi Adem, pe këshu fotografinë e fejumës time, na njëshim edhe maherët, he mërë se lësh, se letet se lësh, he mërë se lësh, thëtë, vende marë dherë kitë nuse, me formu familje, me kry fakultetin, me pas jetën tone, me shku ma tu t'je, je hinë këtë punë, që punë ma rëzikshme, thotë, se puna politike, kur si e sigurt që ki me dalë, dhe në stëmë, kur si e sigurt që ki me dalë gjallë nga burgu, ke hien punën ma të rëzikshme për të gjitha punë që ka kryu njeriu. Dhe besa, unë e u dëshprova. Po, thotë, badem dhe maqe, unë kësha bo një punë të vogël, mas demonstratave, kësha lëndet fejumën, edhe fakultetin, jo veqon, po ishëm nën shokë, zbashkot. Momenti kërë në më kishë rokë trishtimi, a e më ka këhy. Se lësh, pa hi dikosh në këtë punë nuk bëhot. Shumë mirë ke bo që hi, ma dha dorëm kafi për shafë e tha, hosh gjëldën, kuptimin të hajgarë. Mirë ke bo që nuk e bashku neve pleqve, se këtë kimi i mëri. Në më hanë, kjo ishte ajo shkolla dhe maqët, që të regon që i kivë rrugën e fështirë, rrugën me mundime, rrugën me papritura, ama, mirë ke po që nuk e bashkuve. Pra ndekë, kur thotë Adem Demoçi, mirë që e bashkuve, sigurisht në një shë vjetën mirë. Adem Demoçi si vjetë mbush 80 vjetë. Si e vlerësoni në fakt shënimin e 80 vjetore të lindjes e ti? Që do që të bëhet në këtë 80 vjetore, sigurisht bëhet pak. Po me gjithë atë, na kena formuën një këshillë organizuës, me iniciativë në shëqavët burgosë politikë, ne më bashku me dashamirësitë madhe e me gatishmëri, edhe Institutit Albanologjik i Prishtinës, edhe Institutit Historisë Kosovës, dhe i tërë kjo aktivitet
e do një rend, e do një, dhe më thonë, regull, që bëtë në patronatin e një personaliteti. Jo, rastisht, ishte dhe vullnetit e gjithë, që të bëtë në patronatin e kryetarit të kuvendit, dhe të Kadri Veselit, dhe aje shpallë këtë vit, viti Demaqit. Sikur që i Kadareja shpallët në Shqipëri, me të drejtë. Ne tash i kemi zhvilluar një cikër aktivitetesh. Disa të koordinuara bashkë, disa ndarë vaqeveç, po në fanyre jemi bashkë aty. Nështë a ju në ndikimin e drejt për drejt. Ta zëmë, në Zvicër ka filluar dhe është majtë edhe nga fondi vendlinjat, nga fondi deri komit Adem Demaqi, është pjesë i këti organizimi, me një kryetarë të mërkullushë të kështë është, dhe të Sidi Gega në Zvicër, në mëndë është majtë një konferencë në bindit e komitetin e ledzu në Zvicër, dhe është organizuar një ekspozit tematike. Në Prishtinë, si që dhjetë, me 26, kur është të dëgjetori, lindit bacit, ma nështë akademia, ma madhështoja që është majtë dhe tash në Kosovën e Lirë, ku kishtë e fjallë, edhe ishë presidenti general Afred Mursiu, edhe kryetari parlamentit. Pastaj mahat një konferenë shkencore ku marrin pjesë studiosit nga gjitha reale shqiptarë dhe nga diaspora, ku lezojnë rreth 40 kumtesa. Pastaj në bibliotekën kombëtare bëhet mahat ekspozita tematike për jetën dhe veprën. Në koordinim bashkë bëhet në Universitetin e Tetovës një akademik, do të thonë një konferencë ku lezojnë rreth 15 kumtesa dhe pashtu vepër kjo personale dhe tipike rektorit dhe stafit po në koordinim bashkë. Universiteti i Tetovës është pallë doktorën deri dhe tash ekspozitët që ne kena pas këtu kemi majtë në Shkup deri sot po mduke duhet të tërhiqet nga Shkupi. Në ndërko, me ndohem edhe aktivitet e tjera, në këtë aktivitet kuptohet është edhe përurimi i tre librave dje për basen, me ndohem edhe aktivitet të zhvillohem edhe në Kosovë, se kështë është përurimi i monografis përkacisht librit me kumtesat nga konferenca shkencore, edhe posa qërështë aktivitet që me ndohem në Tiran. Na kemi bo një kontakt... Pra do të ketë aktivitet edhe në Tiran, gjatë këtimit? Në Tiran, ne kemi bo një kontakt me ambasadorën dhëtëri Qemal Mingjozin, edhe ta kishin një ideje para parake, por do të bojmë bashkuptohet, jenë me ndu tri aktivitetet bëhen. Në një, që... Kuvendi i Republikës e Shqipëris të mënë një aktivitet solemn në kuadrë të... Do të mëndohë të ashtë kjenë prëndishëm jo vetëm deputet, por e personalitetet nga shkenca, nga kultura, personalitetet e njëshme, në më thonë të njohëra komtare, do thotë matë në salën solemnit të kuvendit. Mëndohë që me kryetarin e bashkisë e Tiranës, në bashkëpunim, me propozimin edhe tyre dhe tonin, të emërtojmë një sheshë, ose një bulevard Tiran me emrën e Adem Demaqit, për cilët kjo ekspozit në muzeon historik të mahat disa ko, dhe diku në 7 orë apo në 8 orë të mahat një konferenë shkencore në Tiran me që ka me ndonë që të përmbyllë kjo aktivitet. Ndo është mund dhe ndonë një aktivitet ndërmjet, po vjetet rrasha këta aktivitetet jenë këto. Ndërka që në Prishtinë, aktiviteti arshëm do tjetë ekspozita? Do tjetë në 9 orën që po vjenë, përurimi i monografis me saksisht 38 kumtesa të cëtë e lezuë këtu, në konferencë do të bëhën tash një liber veçantë. Dhe duke i përmbyllur këto aktivitete, ose duke i parë si të tila gjatë këti vitit të shpalur pra si viti i Adem dhe Maqit, kanë qenë ose do tjenë organizimet të dignitet shmekton nga institucionet e Kosovës për një figurë si që është Adem dhe Maqit, si e shini ju? Si. Si e shini ju? Janë aktivitetet dignitetshme, të mbështetjes institucionale për figurën Adem dhe Maqit? Nëse ka të veçantë dishka, dhe sigurisht ka të veçantë. Për institucionet e Kosovës, për cilat ka kontribuat shumë dhe Maqit, për tëri jetën e ti, dhe do të mente është e paplëcu me këtë biset pa teksu këtë, që institucionet e Kosovës, pra të jenë parlamenti dhe qeveria, jenë në mbështetje edhe financiare, edhe organizative në mbështetje këti aktiviteti. Ta zë Ministria Drejtësis ka bo sponsorimin e konferenci shkencore. Ministria e Shkencës e Arsimit e Teknologjis ka bo sponsorimin e librave edhe aktivitet tjera. Ministria Kulturës ka bo sponsorimin e katalogu shumë dveçant
dikon me 300-350 fotografi, dokumente arkivore që rëbën një katalog, shumë i veçantë, bi 95 gjerfaqe, me një dizajn modern, ka sponsoru pashtu edhe ekspozitën. Që do thotë, ne një vetën mirë që institucionet e Kosovës, për hertar, mund të themi lirisht, që jënë në nivel të, të themi, të përgjësi, pëse mos të themi, edhe në nivel të mbështetit një aktiviteti për një personalitet të veçan dhe në një jubilet të veçan. Unë kujtoj që edhe këto aktivitete, po thëmë patë keqë, ndërsa do t'i bënim disi, po që të që t'i këto aktivitete nën për kujdeshin e institucionet Kosovës, ka qenë... Marë një tjetër kuptim, po? Jo, merë kuptim, po merë edhe mesaj për qenë. Ose falëndrimi më i madh që mund t'i bëhet basit që, si që dim, fatkesish nuk e kemi bashkë mirë me shëndet. Kjo është mirënjohja më e madhe. Edhe shpalja, dhe me thonë, doktor nderit të universiteteve, edhe nderi komin nga presidenti Bamir Topi, edhe heroj Kosovës nga presidenti Jakub Krasniqi. Të gjitha këto faktikisht kanë kulmuar me këtë edhe djetorë, pse qeveria Kosovës ka qenë në mbështetje dhe është e gatshëm të mbështetë gjithë aktivitet tjetër. Ne i dëshirojmë shëndet, Bases Adem, ju dëshirojmë shëndet po ashtu edhe juve dhe ju falenderojmë që ishe pjesë e emisionit të sëndëm. Ishte knasi në këtë televizion të ndëruar, të prea gjishka, e kom thonë dikun tjetër për përshëse një herë, ti është rrëth 50 vjetë pranë dhe me demaqen, sigurisht ka qenë privilegje ma madhe. Dhe vazhdo të jem njëri me shumë fatë që kom qenë për këtë periudhë ka gjatë, dhe do të vazhdoj të jem një nxans i përjetshëm i Adem Demaqit. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ju, shikues të nderuar të televizionit 21, që na keni ndjekur, takohemi pas një jave.